Gjatë një viti, që kur u zbulua rasti i parë me COVID-19, në Shqipëri kanë ndodhur shumë gjëra. Mënyra jone jetesës ka ndryshuar plotësisht. Mira biznese janë mbyllur. Shumë njerës kanë humbur jetën, mbi një qindë të tjerë kanë humbur punën. Njerëzit janë bërë akoma më të varëfër dhe të gjithë e pranojnë se qeveria ka dështuar të mbështes me masa letësuse vetëm një gjë nuk ka ndryshuar gjatë gjithë periudës së pandemis. Qeveria di Ramës nuk ka hequr dorë nga luksi. Njësoj si që ka bërë për 8 vjetë më radhë, pushteti i Edi Ramës ka shpenzuar miliona euro për makinat. Në vetëm një vitë, kur bizneset falimentonin dhe vazhdojnë të falimentojnë nga mungesa e mbështetjes sjeveris, nga thesari shtetit janë paguar 15.5 milion euro për blerje makinash, për marje me qëra, për servis dhe goma makinash. E kanë bërë këtu në tiran dhe në gjdo të vëndit. Nga një ranë, si shprovoj spak vodhën me tendrat sekret të ushqimeve për familjet nevojë dhe për ilacet anti-Covid. Nga në tjetër këta qeveritar, i kanë zhvatur shqiptarët edhe për rehatin personale. 10 milion euro kanë blerë dhe marë me qëra makina. 5.5 milion euro kanë hargjuar për servis dhe për goma. Me gjithë administrata, më shumë ka qëndruar në shtëpi, se ka dalë në punë. Tani që po flasim, kanë hapur tendrat të tjerë, për luksin e tyre, nërsa njerëzit nuk kanë buk të hanë në kuptimin e parë të fjales. Ja ku janë faktet. Lista e plot. është një liste gjatë me institucione, ministri, bashki, që punë nuk kanë bërë, por kanë hargjuan periudën e pandemisë 15.5 milion euro për makinat e tyre. Me kaqë shumë para, mund të ndimoheshin me mira biznese, ose mund të sigurohë i mësim normal online për nëzënsit me internet dhe tableta falas. Po të mosdon të më luks dhe më shumë shërbim për shqiptarët, me 15.5 milion euro, e dira mund të kishtë bërë shumë gjërat mira për vëndin në këtë periudhë të vështirë. Si gjithmonë, Edirama mendon vetëm për Ediramën. Në 8 vjetë a i nuk punoj as një dit për shqiptarët, por i lanë baltë dhe Shqipria nuk vëri as një hapë për para. Rama, i cili ka dështuar për 8 vjetë në gjithë do drejtim, nuk ka për të marrë dhe një tjetër mandat nga njerëzit. Në 8 vjetë Shqipria ka mbedur në vënd numëro, pikërisht për shkakt vjedhjeve, abuzimeve, shpërdorimeve, si kuj me tendrat 15.5 milion euro në vitin e pandemisë. Shqipria nuk mund përbaloj edhe 4 vitet tjera me ramën. Pra ndajë në 25 prilë, Shqiptarët do të bëjnë ndryshimin me votë, duke zjedur Kryeminister Lurzim Bashën, një Kryeminister për njerëzit që do të sjellë ndryshimin. Falemderit.